Policia e Shkodrës ka zbardhur dy raste të vendosjes së bombave dhe ka bërë edhe arrestime. Klodian Zhivani nga Shkodra na tregon tani më shumë në fakt se për cilat ngjarje bëhet fjalë dhe kush janë autorët, Klodian. Gjendat përshëndes, policia e Shkodrës ka zbardhur dy sulme me tritol ndaj një biznesmeni në qytetin e Shkodrës. Ngjarja e parë ka ndodhur në mesin e muajit gusht dhe sulmi i dytë me 10 nëntor në banesën e biznesmenit Ardian Fierza. Gjithashtu policia e Shkodrës ka identifikuar autorët, është të shpallur në kërkim shtetasi Bernard Plumbaj, 35 vjeç sipas policisë së Shkodrës me precedent të kaluar penal dhe është arrestuar edhe motra si bashkëpunëtore. Sipas policisë së Shkodrës, konflikti ka ardhur për një agjenci funerale në pronësi të shtetasit Ardian Fierza. Sipas policisë është arritur të dokumentohet edhe akti i kryer nga shtetasi Bernard Plumbaj i vendosjes së lëndës plasëse dy herë rradhasi, fillimisht në biznesin e tij dhe pastaj në banesën e tij. Ndërkaq ka të dokumentuar edhe me pamje filmike bashkëpunimin e motrës së autorit, e cila shkon dhe i merr një sasi para biznesmenit. Gjatë arrestimit të motrës së autorit në biznesin e saj parukëri është gjendur edhe një sasi lëndë narkotike, ndërkaq në banesën e autorit janë gjetur armë dhe municion. Ndaj autorit të rëndojnë akuza për shkatrim të plorënës me eksploziv, mbajtje pa leje dhe prodhimi e armëve, shtrëngim me anë të kanosjes apo dhunjes për dhënien e pasurisë dhe prodhim dhe shitje narkotikësh. Faleminderit Klodian Zhivani, live nga Shkodra.